Tre shkolla në njësin administrative anamalit janë në rekonstruksion në këtë fillim viti. Lajmi bëhet i ditur nga kryetari kësaj njësie Arben Ceni, i cili thotë se disa shkolla kishin probleme me kushtet sanitare të banjove dhe mungesën e ujit të pishëm. Si vitin e kaluar dhe si vit, ne kemi ndërhyrë në shkollat e zonës, në bashkëpunim dhe me drejtorin, ne si bashki, njësi dhe bashki, kemi bërë pastrimin e gjithë territorit të shkollave. Kemi bashkia e shkollave ka bër ndërhyrje me investime në tre shkolla, në shkollën Hasan Dardhaniori Oblik, ka bër është edhe duke u punuar momentalisht për merrimetimin, riparimin dhe pastrimin e banjave, të cilët ka qenë një gangren shumë e madhe për shkollën nënvjeçare Qazimia. Gjithashtu është bërë, kemi pas probleme edhe një furnizimin me ujë. Banjave kemi kryer më së miri këtë. Kemi bërë furnizimin me të gjitha shkollave, kemi bërë ndërhyrje gjithashtu edhe në shkollën nënvjeçare Hasan Dardhaniori, edhe kjo në tualet, është brendshme. Kemi bërë ndërhyrje riparim dhe kemi bërë riparim dhe kemi bërë ndërhyrje në çatin, jemi në çatin e shkollës Muricen, në Velitela, Muricen. Ashtu si që pohoj dhe kryetari kësaj njësie, probleme ka patur edhe me qatit e shkollave, të cilat pikonin si në rastin e shkollës o Muriçanit, apo dhe dëmtimin e gjamave të dritareve, problemet të cilat janë riparuar me fondet e bashkisë Shkodër.